Arbana jote ka zemër të kalbur. Eduarti publikon të gjitha mesazhet negative. Ju doni ta largoni Luizin. Regjizori Eduart Grishaj duket se i ka marrë me shumë sportivitet të gjitha komentet dhe zhurmën e bërë për Big Brother VIP Albania. Nëse partnerja e tij, moderatorja Arbana Osmani, ka zgjedhur që të gjithë komentuesit negativ t'i largojë nga Instagrami i saj me një blok, Eduardi i pranon dhe i lexon të gjitha komentet dhe mesazhet. Së fundmi, duke përdorur ironin, a i ka treguar se si publiku ndryshon mendim në varsi të dinamikave të programit, duke qenë edhe kontradiktor me veten. Duke postuar në Insta Story pjesës nga intervistat të ndryshme të ti, ku ka folur rreth Big Brother VIP, regjizori ka shoqëruar me disa mesazhe të ardhura në Instagramin e ti nga i njëjti person. Këtë rubrik Eduardi e ka quajtur thjesht mesazhet në Instagram. O Eduart Grishaj, o qun legend, mendon se do na e hedhësh neve ti, ke futur atë Luizin tën nga Shkodra dhe imban anën ati. Nuk laro pashare ofenduar atë brenda dhe ti e mbron gjithë ditën. Nuk ke fajti, po ne që ju shikojmë ju, produksioni fliqt, nuk do t'ju shikoj me njëri, ishte mesazhi i parë i personit në fjalë. O Eduart, ik mor legend, t'ju vi turp qëfar po i bëni Luizit, ti s'ke as gjak, as fe, do na e hedhësh neve, edim skenarin tuaj të fliqt. Ju duhe hish një son të Luizin o plehra, bashk ma të gruan tënde me zemër të kalbur, ka shkruar i njëjti person, të ditë më vonë. Dhe vetëm 24 orë më vonë, për sëri njëjti individ, i kërkon Eduardi që t'i thot Arbanës t'i heqë blokun. Në varsi të ndollive në shtëpin më të famshme në Shqipëri, ndryshojnë edhe perceptimet, mendimet, këndvështrimet, komentet dhe mesazhet e mbarë publikut. Në këtë pikë, regjizori spektaklit ka zgjedhur që t'ja na shkaloj në heshtje.